Për të pajisur me licencë për armë zjarri, tashmë çdo person duhet të aplikojë në portalin e Albania. Ndryshimet e fundit të publikuara në fitoren zyrtare rendit edhe kriteret të cilët duhet të ketë çdo individ nëse ai ka dëshirë për të disponuar një të tillë. Madje, në vendim përcaktohen edhe 5 kriteret. Po ashtu drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit mban regjistrat e licencave dhe autorizimeve për veprimtaritë e lejuara me armët. Struktura përgjegjëse regjistron vendimin e miratimit ose të refuzimit të kërkesës për licencim, si dhe çdo vendim miratimi apo refuzimi të kërkesave të mëparshme për licencim sipas rastit. Licencat, por edhe çdo veprim lidhur me licencat e lëshuara, dërgohen për publikim në regjistrin kombëtar të licencave që administrohen nga qendra kombëtare e regjistrimit. Po ashtu licenca shfuqizohen qoftë me kërkesë të subjektit, por edhe me shkeljet. Vetëm në krye qytet janë gjithsej 18400 armë të cilët janë dhënë me leje për çdo qytetar, të cilët i ka plotësuar kriteret. Po ashtu, pritet që me fillimin e parlamentit të bëhet një amnisti për dorëzimin e armëve, të cilët janë marrë nga depot të ushtrisë gjatë periudhës 1997-98.